drejtat e njeriut dhe që synon të përçaj shqiptarët në funksion të pushtetit që është bërë më e theksuar akoma në këtë fushat elektorale. Vëndet e punës tashmë kalojnë vetëm për mes shtabeve elektorale të partisë socialiste. Nuk ka më garë, nuk ka merit, ka vetëm përpjekje për blerje votash edhe me vëndet të reja punës, të punës që nuk i paguajnë as Edi Rama, as Erjon Velia nga xhepi tyre, por i paguajnë shqiptarët me taksat e rritura, e pastaj të vjedhura. Rasti më i ri është një komunikim i ditëve të fundit nga Bashkia e Tiranës me shtabet elektorale të Partisë Socialiste në Tiranë. Unë kam në dorë këtë komunikim që ju ka vajtur edhe shtabeve elektorale të Ogerta Manasiliut. Drejtori i përgjithshëm i rrugëve dhe i ndriçimit, Erjon Rapaj, në Bashkinë e Tiranës, u ka dërguar informacion shtabeve elektorale për vendet e punës që duhen mbushur me njerëz të partisë. Punësimi elektoral është urgjent dhe vartësi i Erjon Veliajt në bashki u kërkon shtabeve elektorale të Tiranës që të dorëzojnë propozimet e tyre deri ditën e diel, pra një javë para ditës së zgjedhjeve. Çdo gjë të këtij shteti që ne e mbajmë në këmbë me taksat tona, Edi Rama dhe Erjon Veliaj e kanë vënë në shërbim të pushtetit të tyre. Ata shesin për një votë edhe vendin e sanitares në maternitetin e vjetër. Ata hapin vende të përkohshme pune për të gënyer qytetarët që të votojnë për ta. Ja ku është një pjesë e listës së vendeve të hapura të punës nga ministrja Ogerta Manasiliu, kandidatja Edi Ramës në njësinë administrative numër 9. Kjo listë u është dërguar shtabeve të Partisë Socialiste nga Bashkia e Erjon Velis, pra ju është dërguar shtabeve elektorale të Ogerta Manasiliut në njësinë 9. Janë vënde pune si specialist auditi, recepcionist në politik klinikën Paskuqan, materniteti i ri magazinjere me arsim të mesëm, materniteti vjetër sanitare arsim i mesëm, tre inspektor provizor në shëndetin publik, ekonomist, jurist, e kështu me radh. Kjo është lista. Pra vende pune në shëndetësi që paguhen nga taksat tona, përqendrohen në shtabet elektorale të Ogertës dhe të Erjon Veliajt si drejtues i fushatës të Edi Ramës në Tiranë. Shpërdorimi i detyrës nga Ogerta Manasiliu dhe Erjon Veliaj, si dhe vartësit e tyre, është vepra më e pakët penale që ata kanë konsumuar edhe në këtë rast. Personalisht kam bërë denoncim për këtë rast në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ende asnjë reagim. Edhe prokuroria mund të vazhdoj të hesht, siç edhe ka bërë deri tani, por ne jemi të vendosur të vazhdojmë të bëjmë detyrën tonë. Do të çojmë kallëzim penal në prokurori, në spak, edhe për këtë rast flagrant të pusimeve elektorale dhe të vendosjes së shtetit në shërbim të partisë pushtet vetëm pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit. Janë rreth 10.000 vende të reja pune që janë hapur këto ditët e fundit, me qëllim për të shpëtuar lëkurën e Edi Ramës dhe për t'i ruajtur karriken e ti të pushtetit. Por e kanë të kotë, këto manovra të palishme nuk do t'a shpëtojnë dot Edi Ramën. Edi Rama është humbës i madhë, sepse shumica e qytetarve të Tiranës refuzojnë të blihen dhe të shitet për një vend të përkohshëm pune, për një certifikat elektorale legalizimet që askush nuk e di nëse është e vlefshme apo jo, apo për krime të tjera elektorale. Qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë refuzojnë të shesin të ardhmen e tyre në duart e këtij kryeministri të dështuar që ja u bëri jetën keq e më keq në këto 8 vite. Tirana do të jetë surpriza e madhe e zgjedhjeve ditën e diel. Tirana do të pri ndryshimin e madh me një rezultat spektakolar, sepse për Tiranasit para së gjithash nuk është partia dhe pushteti Edi Ramës, por para është familja, të parët janë fëmijët. Të dashur qytetarë,
na ndajnë vetëm 6 ditë nga zgjedhjet e 25 prillit. Vendimi juaj do jetë vendimi i duhur për një të ardhme më të mirë dhe vota juaj duhet të jetë për numrin 9. Lulzim Basha do të jetë kryeministri i të gjithë qytetarëve për të sjellë një të ardhme më të mirë për të gjithë ne. Ndryshimi është në dorën tuaj, të gjithë bashkë, demokrat, socialist, pa parti. Ne mund dhe duhet dhe do ta sjellim ndryshimin për të cilin kanë nevojë fëmijët tanë. Është vetëm çështje ditësh, të dielën. Le të dalim dhe të votojmë masivisht për numrin 9. Le të dalim dhe të votojmë për Partinë Demokratike. Faleminderit. Ishte ky denoncimi i zonjës Albana Vokshi live nga sheshi Skënderbej.